Përshëndetje për gjithë qytetarët. Me keqardhje jam bërë këtë video. Kemi pritë diçka ma mirë për këtë fillim, por për që s'merret askush me neve, si qytetarë, si taksapagues të rregullt, nuk e kemi pritë. Falenderoj gjithë ata që luftuan për ta, që u mundu me bërë gjithçka për ta, edhe në fund na mur uji me ka krejt. E di që shumë vite kanë me kesh, edhe kanë drejt plotësisht me kesh, me qenë se prej orëve të mëngjesit, orës 7, kemi kërku ndihmë nga institucionet përkatëse, me moto gjithmonë që na thonë, jo s'po jemi bageri, jo po jemi bageri, jo e kena çu bagerin, jo s'e kena çu bagerin, jo nuk e dim lokacioni ku është, më në fund e kena marrë privat, kompani private, ku e bëjnë pagesën vetë, do me thonë gjithçka për vendin tonë, po vendi jonë kurgjë për neve, më vjen shumë keq. I thirra gjithë, tash kam nisë edhe me mbyll telefonën, me keqardhje po them, duhet të më pas kujdes se çka edhe qysh, po, s'ku muna me folë, besoni, që, shikoni që, ta mos që lëmë, po, ka fëmijë të vegjël, ka gra shtatzane, Erdhi bager kompania që nga çu bager të komunës, tha nuk e shti tha bager dhe këtu tha se komplet 50.000 euro. Qa me i bërë? Shikoni. Nuk dihet a është lëmë apo është rrugë. E gjitha që kam bërë me parandalue, vetëm me një bager, por gjysë ore punë. Mos kujdesi për neve, mos kujdesi për neve, na ka kushtuar shumë. Kjo është pishtë i ka 5.000 vegjël, mirë ta. Ka dalë në mëngjes, s'pritet ka me shkue, as ka rrymë, që edhe shtëpia jeme këtu, si formë bazene. Këtë bager këna pagu privat, unë vetë, personalisht, gjithë që ka i ka shkatërru këtu, uje, ku nuk kërkojnë ndihmë prapë nga shteti, me qenë se unë shtetit ja fala 5 ari tokë, vetëm që është të tjemi, po shteti unë mund s'boni kurgjo, ato gjithë ftofta dimrit. Nuk e di pse. Bageri erdh pak më herët, baja ke komuna që e ka çu, ajo tregova më herët që tha, s'po e prish dha bagerin, tha për me të nuj, mas ne tha po më thirr, tha, daja po më thirr, tha, me telefon me shkua, tha, në qetër vend, që unë e boni vetë. Restorani shkoj poshtë, poshtë nashtë, kofshëm ne. Kështu që kushtet mjerueshme nga ana e shtetit, nga ana e komunës, ku ke prit shumë sene, ku ndodhi edhe kjo e para si një test për qeverinë e re, por unë nuk guxoj ende të zhgënjem, se nuk është nga ta por nga Zoti, por mundësi që ka nuk shalut, s'paku, me na dalë ndihmë, jo me gjana materiale, apo ushqimore, se punë.